është për Exonin. Hajde. Në sezonin e parë i larguar me dëshirën tënde dhe arsyen ende nuk janë bërë publike. Na trego tani cila ka qenë arsyeja e largimit tënd dhe na shpjego detajisht. Okej, kom pas. Kë kalzova dhe herët që kalzova dhe ma herët që sot dhe që kom mundu që jenë përgatit, thjesht nuk u kon moment jam, për deri sot. Unë e mirë mrena dhe thuja se mas 7 vjetë më kanë dohtë me hime një format 24-7, se unë e kom pas përbu për ato më batë mrena që jenë kun. 7 format edhe kom shku dhe më finore dhe kom po vetën të fort për me hi edhe njerë mi fitu. Momentin kërë kom po ftyrat kryesore aty të Ismailovit që në gunë, i kom po thjesht fort edhe kom dit vetën që nuk mujmë i fitu. Edhe nuk mujtë një bo edhe njëherë një sakrificë që kom bo në formatin e parë, nuk mujtë një bo sakrificë edhe kom vendosë që ma mirë i më të rekë se sa me dalë humës. Që kjo është arsyeja kryesore. Edhe në fakt, ka dalë që ashtu që kom thonë se një në ndërbanorët që unë e kom thonë kërë kom dalë jashtë, që është favorita për mi fitu, e ka dosh publiku, edhe ka fitu. Jo meritu, dhe ka super meritu fitoren, se ka buon që shpi shka, une nëse isha konë mrena që aty, në atë moment unë nuk isha mujtë i bo dhe kisha dojtë homës. Okay. Jem të folë për fitu se në Ismail Omri Krigorosin. Okay.